Kryeministri i kish pas me 16 euro 40 cent llogari. Hajde të kqyrim sa mundesh me ble me 16 euro sa i ka kryeministri në llogari. Të natën s'kum flejt prej vesit. Mu ka dhim, njeri hjeka po burrë. Kryshia e lot 16 euro 41 cent i kam. Sa të blej ma shumë kallzom nale. Hajde të kqyrim. Për i drejt sa me bo. E marrë një pulpak, kështu e vajnë këtë shpia, ashtë një pak, po. Pulpak. Ku është ajvari i djeks? Kërshi, cili është ajvari i djeks? So, prodhimi Kosovës, apo? Okej, perfekt. Një fafaron, ku janë këta djemë të po si bëjnë fafaronat? Ku janë? A në sta? A, që ju, qëta? Qëta, po? A që kjo? Cila është? Që, cila është do burë? Që kjo? Fafarona djeks po djevës, të kalin. Okej, një litër shumë shumë tha. Hajde kërshi. Hajde një kërshi. Këmë që më thanë? Po, një jogurt drena. Po, një jogurt drena. Kërshi! A mu i mi këty që më dali mi 16 euro? Po, falnit shumë. Një buk. Ku e ki, a ki, ku e ki? Ku e ki djathin e sharrit, a ki të vogël djath sharrit e ki? Hajde, të një djath sharrit, madhe. Hajde, së të t'i qojmë. 16 euro, 4 cent. Të këqyra na dalin. Në gjithë sa s'na dalin, a mi shkru ti të ndel rroga me të pari. Po, 20 euro po, Ka dali, ka dali, ani disa mi shkrun, ha? Po, më Le, le, ka dali, kryti, ka dali që ku me marrë alo, ishi, se për i drejt ku me bo, i drejt. E ti katër një mur. Hajde me marrë dhe dorës. Ha. Dorës, me mora. Hajde, hajde, s'ka që më vazhë. Ku e ki, ku e ki, ku e ki, ku e ki, ka po se, ku e ki, hajde këshi. Ha, si to, edhe një shampon, babi. Cilat i ki në aksion shamponët, o babi, cilat i ki ma të lirat? Edhe një shampon. Ha, s'ka më tha, më burë. Edhe një zbuc për te, shafre si isha rëzu zbuci. Fëmija, babi, ko, fëmija s'dretë, sa është. Ata zhyten. Si to? Babi, si to? Ka bone? Edhe një këse, një komplet ujë. A ti pru mokne? Po, po. Edhe një komplet ujë mokne. Hajde, babi. Hajde. Ku është mokne? Qe kjo? Ha? Edhe një mokne. Patlizonat, kërën patlizonat. A s'keni prua? Jo, po. Tre copa, a bon mi marrë me kila tre, a muj mi marrë tre, o babi. Hajde, okej. Hajde. Babi. Nali si të bëjë gjashtë me euro. Që ma dhe një pasje cigare, një Wilson. Llogariti, si të bëjë gjashtë me nali, babi. Ha. Po bënë në babi. 16, jo. 17. Jo, gam. Hisi sto, si që s'po lahëm, as pilojnë ateshat. Hisi fal Allah ile këshin se me 16 euro do të me bo drekën. Një drek ditore vetë i gati ti. Hisi edhe kollë donë, babi ku si lojna, babi ku po. Mishin a. Mishin, si e qaty? 4 euro, ha? Orizin. Edhe pa bukë, babi. Djathin, edhe bukë, edhe pa bukë s'ban. Po. Qëta ujë, babi? Ka dalë, veç të shojmë, djathin. Ka lej, babi. Hise djathin. A mund është me fshi? Hajt, Qumështin, babi. Qumështin, në gjithë qysh. E sa patizona, babi? Po thua? Hajt, qite edhe patizona? O, oh, ro, buka. Edhe tre patizona. Mos harro bukën, babi. Po buka, kry. 10 euro, po? Cigare, babi? Le, jo, le krejt. Le, mos, mos me cigare. Uj, babi? Ka dale me shisha, se s'del. Hajde edhe një... Hajde mera qit madrinën. Jogurtin, 12. Qit ma dhe sto. Ja, per falej, babi. Kis ma... Mere të vogël, babi. A? Të vogël. Po të vogël, po shka në buri vetë. Hisi... Jo, hisi ajvarin. Hajde të marrë, që të i paparoni me speca djeg zavika? 14.26 Edhe dy shisha ujë, a ngin? E, po, dy, po. Po, dy shisha. Tri, babi, po. Tri shisha. Që, fiks, tri, babi. Tri shisha ujë. Do të ça mora për drekë me 16 euro? Një jogurt, një pafaron, një bukë, një litër qumsht, një oriz, tre patlixhona, një kësi. Për drekën e bona, babi. Po një drekë, po funi mujtë, ai kryeministri 16 euro kish pas. Ka kryeministër Se a thu, a thu më rahan bu kryeministër mas puna ajo. Qysh rënon ajo, David? Sa e pashteta, David? Një euro. Një euro. Ja. Ja, ja. Këshi, a një shumë së të të ndërrova, se një ma se kryeministër. Do, një drekë, 16 euro. Kryeministër. S'po thon kush, veç dikush me vetë hozën, ashtë haram ja unë kryeministrit bitat. Nejse, dhe në mësjës.